Në prag të 10 vjetorit të bombardimeve të NATO-s kundër Serbisë, përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikën e Jashtme dhe Sigurinë, Javier Solana, ka vlerësuar progresin e jashtëzakonshëm të vendeve të Ballkanit. Në një intervistë për televizionin publik çek, Solana tha se sot Ballkani është një rajon krejtësisht i ndryshëm dhe në rrugë të mirë drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Diplomati u shfaq optimist për të ardhmen e rajonit duke argumentuar se ndonse këto 10 vjet janë një periudhë relativisht e shkurtër. Shtetet ballkanike kanë ecur me hapa gjigande, sidomos për sa i përket stabilitetit. Disa shtete të Ballkanit kanë hyrë në Bashkimin Evropian, të tjera janë kandidat. Shumica e shteteve në mënyrë institucionale janë të lidhura ngushtë me Bashkimin Evropian dhe NATO-n. Këto shtete kanë një të ardhme europiane dhe mendoj se për pak kohë miqtan ballkanik do të afrohen edhe më shumë, deklaroi Solana. Të hënën diplomati evropian viziton Pragën ku me shefin e diplomacisë çeke do të bisedojë për përgatitjet për takimin jo formal të ministrave të punëve të jashtme të BE-s, që do të mbahet më 27 dhe 28 mars, i cili pritet i kushtohet thuajse në tërësi Ballkanit perëndimor. Good afternoon.